Sí, pues eso se siente, pero no muy igual, no me siente de tira. ¿Cómo? Porque hay Macedonia, vamos a irme a abrir y me va a abrir. Yo te pongo así, me pide urgentis. Y pide, me telefono si no le chica ven ahí. ¿Cómo? Pau, don Pau va a probar a ese dora que te quito bien. Zidit, se escala voy por tal, ni por televisor, ni por state, ni por chiquete, o pura... Slesinja bura demokratike bura kjo, jo. Të përja zjedje urgentisht. Okej. Okay. Gjeta të shafë të politikanë që janë aty. Të gjithë politikanët që janë aty në parlament, me fabri shpejnë, të gjithë janë plera. Plera janë, se kur janë në fruzhave të votimit, vinë me fabri shpejnë, të putin bëfën. Votën. Që e zhejnë njërë të ashtë jata politikanët këtu, në krizën e pandemisë, të vinin hyre mëjre se zhvinë për votimet. E to si qa ke nevojo gjyshi, më përnë në gjashë, s'ke njeri, më sojnë e pako që qërë ma, le që më përnë në derbi.